Për të parë situatën më të fundit, do të kemi lidhje të drejtë për drejta me Dorina Alilin e cila ndodhet në Durrës, me Teodor Gjergën në Shkodër dhe Ebrieta Maçaj në Vlorë. Përshëndetje, Dorina, po e nis me ty, si është situata në Durrës dhe veçanërisht në portin e Durrësit? Përshëndetje Esmeralda. Në fakt, për shkak të rreshjeve të rënda që prej orëve të para të mëngjesit të ditës së sotme, por edhe para dite, qyteti i Durrësit është përfshirë në fakt nga përmbytje kryesisht në rrugët e qytetit. Siç mund të shohim në fakt nga pamjet, ka dallg dhe për shkak të këtyre dallgëve edhe niveli i ujit është ngritur, siç po e thoja pak më herët, kanë qenë pikërisht disa rrugë kryesore të qytetit ato që janë përmbytur edhe mbushur me ujë, çka ka vështirësuar edhe më tej kalimin e makinave, por kryesisht edhe të këmbësorve. Duhet thënë Esmeralda që kjo ka qenë situata e orëve të para të mëngjesit të paradites, ndërkohë që nga dreka uji është tërhequr në fakt nga rrugët e qytetit, çka ka sjellë kështu një situatë më të përmirësuar. Tashmë makinat dhe këmbësorët mund të kalojnë më lirshëm në rrugët e qytetit, sepse edhe intensiteti i rreshjeve në orë të caktuara kanë qenë edhe më i ulët, por po ashtu edhe bashkia Durrës përmes pompave të ujit ka tërhequr ujin i cili kishte përfshirë rrugët e qytetit. Sa i përket situatës paraqitur pra në det, sipas të dhënave nga porti i Durrësit nuk ka pasur anullime të tragjeteve apo vonesa të tyre, edhe pse nga ana tjetër pra mjetet e vogla lundruese i është ndaluar pra hyrja në det apo edhe peshkimi. Po, mirë Dorina, shkojmë pak me Ebrietën në Vlorë. Ebrieta dhe Vlora ka pasur problematik si sa i përket rrugëve kryesore të cilat janë gjendur nën ujë, por edhe intensitetit të dallgëve në det. Si është situata aktualisht dhe çfarë parashikohet për orët në vijim? Atëherë duhet të në fakt se qysh prej ditës së djeshme kur rreshjet kanë nisur me një intensitet duhet të thënë jo shumë të lartë, nuk janë paraqitur problematika përmbytje në rrugët e qytetit, të paktën ditën e djeshme dhe gjatë orëve të ditës së sotme, edhe pse bashkia e qytetit ka dhënë një njoftim për qytetarët të kenë kujdes pasi situata pritet të përkeqësohet, pra parashikohet të jetë e rrezikshme deri ditën e nesërme. Sa kaq në fakt punonjësit e ujësjellësit kanë prej ditës së djeshme janë duke punuar në të gjitha rrugët e qytetit pikërisht pra për mos të lejuar akset kryesore të përmbyten, ndërkohë që përkeqësimi i Motit ka sjellë pezullimin e lundrimit të mjeteve të vogla dhe atyre të peshkimit për 6 ditët në vijim. Nga kapiteneria e portit bëhet me dije se forca e dallgëve në det është 6 ball brenda dhe jashtë gjirit, ndërsa përmirësimi i situatës hidrometeorologjike pritet të jetë pra data 12 dhjetor. Sa kaq vijon në fakt lundrimin tragjedi i linjës Vlorë-Brindisi. Shkojmë në Shkodër, ku Shkodra në fakt ka edhe problematikën më të madhe, si sa i përket të rreshjeve të cilat sjellin përmbytje, por edhe rreshjeve të dëborës. Teodor, si është situata atje? Aktualisht, Esmeralda, duhet themi që është një situat e qetë, e cila po menaxhohet, ndërsa duhet thënë që në 48 orët e fundit ka pasur një shtetë në të gjithë kaskadën e lumit Drin. Konkretisht janë rreth 1481 metër kub, një dyfishim pra i prurjeve në kaskadën e lumit Drin, ndërsa duhet themi që fatmirësisht situatën në tre hidrocentralet është e menaxhueshme dhe kemi kuota të lirshme për të menaxhuar këtë situatë. Aktualisht u ndodhem në zonën e Muriçanit, ashtu si shi edhe pas krave të mi ka prezencë uji në këtë tokë e cila është shkaktuar nga prurjet e shumta në lumin Mora, që pranë lumë që vjen nga mali zi e cilë ka shkaktuar dhe daljen në pikën pas krave të mindërsa. Duhet themi që situata dhe në këto momente është e menaxhueshme dhe paktën nga komunikimin e cilën kemi folur dhe me drejtues e njësis administrative të anës e mali zotin Arben Ceni, a i ka thënë që nëse nuk do të ketë shkarkime të cila derën këtë moment dhe nuk raportohen zyrtarisht nga korporata elektroenergjike shqiptare, duhet themi që situata derën këtë moment është e menaxhueshme dhe nuk ka probleme. Po, sa i përket zonave malore, ka pasur probleme nga rreshjet e dëborës, Teodor?
Duhet të themi që vetëm në zonën e qafës së Thorës dhe në rrugën që dëqon në drejtim të Vermoshit ka pasur pranitë ngriçeve dhe dëborës së shumtë në rrugë dhe kalimi ka qenë i kalueshëm vetëm nëpërmjet zinxhirëve, por gjatë gjithë ditës është punuar nga mjetet e arrëshës për të bërë të mundur kalimin në këto segmente dhe pavarësisht punës sërish ka vështirësi në disa zona të caktuara për shkak edhe të borës e cila është marrë nga era dhe është depozituar në pjesë të ndryshme për gjatë gjithë rrugës. Duhet të thënë që edhe zona e thethit, pavarësisht që nuk ka ende një 2 muaj që është inauguruar zona e sërish, rruga që dëqon në drejtim të thethit ka shumë problematika për shkak të ngriçeve dhe të pranisë shumë të dëborës në rrugë. Ndoshta të paktën sipas komunikimit që kemi pasur dhe me banorët, kërkohet që të ketë një pranim më të madh të bërë pastruesve dhe pse jo që të mos pritet deri ditën e nesër, por edhe gjatë natës të kryen punime për pastrimin e rrugës. Mirë, Teodor, Dorina e Brita, faleminderit.